Pas protestave të vazhdueshme, prindrit e nxënësve të shkollës nënvjeçare të Grizës në Patos kërkuan sërish ballafaqim me kryetaren e bashkisë, Raimonda Balili, por kjo e fundit nuk ndodhej në zyrë. Kam kryetare këtu. E do të nëse e gjejmë ne që në Tiranë, ku do vini që do dalë në televizion? Ku? Do vemi në shtëpi, më gjejmë në shtëpi. Prindrit nuk duan që fëmijët të shkojnë në Patos për shkak të largësisë. Thonë se shkolla nuk është në rrezik. Ata kanë sfiduar bashkinë dhe kanë marrë një inxhinier privat për të konstatuar dëmet. Sipas tij, rezulton se ajo nuk rrezikon shembjen. Siç na kërkoi kryetaria, mini inxhinier vet privat e kemi marrë. Ka dalë që shkolla nuk është në rrezik. Kryetaria nuk del që të ballafaqohet. Ata thonë se shkolla do të mbyllet për shkak të numrit të ulët të nxënësve. Shkollën këta e konstatuan që në gusht që kishte plasaritje. Fëmijët kanë bërë një javë mësim. Pse nuk herdhën këta që të nxirin fëmijët një javë që bërë mësim, po i lanë atje të bënin mësim? Nuk ishte rrezikshmëri një javë kjo? Po, ishte nevojshme që të riparohet dhe në qoftë se bashkia nuk ka fonde, ne kemi marrë përsipër, kemi thënë, rithemi që do investojmë vetë për atë shkollë. Kur ne prindrit jemi të përgjegjshëm që i fusim fëmijët në atë shkollë, ata nuk kanë se të ashtu fare. Ne do vazhdojmë, fëmijët mos i çojmë në shkollë. Do vazhdojmë akoma të kërkojmë të drejtën tonë. E vetme gjë që ne kërkojmë është hapja e shkollës, vazhdimi i mësimit në shkollë dhe rikonstruksioni të bëhet në një kohë të posaçme tjetër kur janë pushimet. Grupi ekspertëve të bashkisë ka thënë se godina rrezikon të shembet. Megjithatë, pritet përgjigje nga Instituti i Ndërtimit në Tiranë. Për mua si specialist, diskutojmë specialistin ekspertin që ka marrë ta, ka një problem gjeologjik. Grupi specialistëve pasi kontrolloi objektin, arriti në përfundimin se ky objekt ka dëmtime serioze, kryesisht në muret mbajtëse, është ulur qëndrueshmëria dhe përbën rrezik, sidomos në rastin e një themeli të mundshëm shif relacioni bashkëtor. Kjo është protesta e tretë e banorëve të fshatit Gris të Patosit, të cilët kërkojnë hapjen e shkollës së fshatit. Bashkia Patosit vuri në dispozicion të nxënësve autobus për t'i dërguar në një shkollë të Patosit, por prindërit e nxënës e refuzuan këtë zgjidhje. Kjo shkollë është ndërtuar në vitin 2004 dhe marrin mësim 60 nxënës, 40 në fillore dhe 20 në parashkollor.